Ndonë se janë institucione publike, ato vazhdojnë të jenë të mbyllura për publikun. Institucionet kanë vendosur të luajnë rolin e shurdhme mecit, kur vjen punat e pyetjet e gazetarve. Heshtjen për pyetjet e kiksit e zgjodhën edhe Ministria e Punëve të Brendshme dhe ajo e Ministrisë së Financave, Punës dhe Transfereve. Redaksia e emisionit pranoi ankesa nga qytetarët për mungesën e sporteleve për shtatë zënat, nëna me fëmijë të vegjël e pensionist në qendrat për pajisje me dokumente, veçanërisht për qendrën në Laçën Qafa në Prishtinë, e cila është më e mbi ngarkuara. Prandaj Kiksi ju drejtua Ministrisë së Punëve të Brendshme për të kërkuar sqarim nga ky digaster nëse planifikohen sportele të veçanta për këto kategori në qendrat e Agjencisë për Regjistrim Civil. Në të njëjtin email, emisioni kërkoi edhe leje për të marrë pamje brenda këtij objekti, mirëpo Ministria e Gjelas Veçles nuk ktheu një përgjigje as pas 10 ditësh, ani pse pyetjet dhe kërkesa ju ridërguan disa herë. Heshtjen 10 ditëshe të kësaj ministrie e theu një zyrtar i cili u përgjigj në njërën nga 10 thirrjet e redaksisë, vetëm për të na thënë se përgjigjet për pyetjet që ka adresuar Kiksi nuk janë ende gati. Alo, se kam kuqe për përsëris edhe një kërkesë. Heshtja në pyetjet e gazetarve e ka kapluar edhe Ministrinë e Hekuran Muratit. Nga Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve nuk mori askush mundin që përgati 2 javë t'i përgjigjet Kiksit se agëzojnë të drejtën e përfitimit të shtesave nënat Lehuna, të cilat nuk janë shtetase të Kosovës, por punojnë, jetojnë dhe kanë lindur fëmijët e tyre këtu. Hera e vetme që një zyrtar i kësaj ministrie hapi telefonin, zgjodhi të bënte një premtim që nuk arriti ta mbante. Këshilltarja e ministrit Murati, Antoneta Azemi, të hënën i premtoi Kiksi se përgjigjet e kërkuara do t'i marrin brenda ditës, por as pas 2 ditësh premtimi nuk u realizua dhe përgjigjet nuk erdhën në adresën e misionit. Personeve sa di atë ditës e të lajmërën.